krimi sot e kontrolon plotësisht rendin. Pra rendi dhe siguria sot janë në duar të krimit të lidhur me qeverin. Në një seri procese gjyqësore falso, qeveria ka bërë të gjitha favorët nderet bandave të saj, ka shpërnda para, ka dërguar çanta e valigje me para tek bandat për t'i shpërndar, ka lejuar të vrasin, të ekzekutojnë pa hujfera në kam. Çuçi nuk është ministri i rendit dhe i policisë, është ministri i familjes. Çuçi ka një qëllim të garantoj flukset e drogës në Shqipëri. Në qoftë se ju e mbani mend, një serë në Berat në cilën punonin 100 gra me ditëse. E kujt ishte sera, thoni ju? Sera ishte lidhjet e serës të çonin tek vetë ministri mbasi një arianit arapi, një balos droge, i përjashtuar nga Ministria e Rendit pikrisht për këto qëllime dhe i marrë kështëtar kryesor i Ministrit Familjes, që ndronë të pra pasaj sere. Ministri i Çuçi është thjesht Ministri Familjes Rama. E përmbyllim me Auret Kanaçin. Doktor, kur keni në plan që të ftoni kundërshtarin tuaj politik në podcastin tuaj? Kundërshtari im politik është i ftuar kurdo që gjen forcë dhe kurajo, por me sa shofun peng i vjedhjeve ti të mërshme, i korupcionit, i vjedhjeve të anturajit familjar. Zotri, vetëm tendrat e bajanakut të Edi Rams, një fangu, janë në dhjetra në mos qindra gjertani. Pas fangut, Olsi Rama, i vllai kryeministrit, ortaku i Amanios Rifit, që ndonë buroja e vjedhjes e 2.2 miliard euro qytetarve europian me të famshmet call center të Aman Josifit, për djeni, amanti e kam aman drejtoreshën për gjithshme të shërbimit civil shqiptar dhe zgudzon kush mi e prek se kam mbrojtjen e ortak Olsit. Olsi është njeriu që mori përsi për të zhvilloj spitalen me kompani kineze e cila doli se ishte një kompani që merej me menagjimin azileve të pleqve në Kin. Nuk mbetet mrapa, thjeshtra. Unë e di që zonja Rama tërbohet dhe humb kontrollin, madje ndonjëherë vrapon në dhajërt e ka prokurorët një lloj si guvernatorja, pse s'arrestoni Sali Berishën. Po nuk kam dëshirë. Nuk kam dëshirë të tham vetëm fjalë të mira për thjeshtën. Se vajzëre, por problemi saj është ajo vrapon mas tendrave në mënyrën më të paligjshme. As thjeshtra që fiton tendër mas tendri si nën kontraktore, as Bajanaku, unë nuk kam problem, dhe të vrapoj mas prokurorëve, se është punë e saj, por problemi kam parate qytetarëve, nuk kam se shtrinë duart e tyre familja Rama. Me ligj janë të naluara, ka konflikt interesi, asnjë pjesëtar i familjes,
i afër, nuk mund marrë pjesë në prokurime publike direkt apo indirekt. Asnjë pjesëtar i familjes nuk mund përfitoj nga koncesionet apo partneriteti publik-privat. Megjithatë, këta do përgjigjen para ligjit një ditë, ju garantoj plotësisht. Faleminderit. Do me thënë podcasti prap qëndron ftesa për podcast. Podcasti qëndron, po ai nuk vjen kur. Ka frikë nga vetja e tij. Unë nuk mund t'ja shtoj guximin. Ajo që i thash për këto vjedhje të këto korrupsionet janë të vërteta, të pamohueshme dhe e vërteta është që ai do përgjigjet për të, pavarësisht se vjen apo nuk vjen podcast në debat me mua. Faleminderit, doktor. Faleminderit.